Sunt neutrale patia vale, sunt hardiki pe amare misionese, romani chip, m tigazicani chip. Ești anes, givast integrația, ca diceni problematica romani, ca beșena o familie ando tiran șar. Ishara andi diz tiran, istali ma jo barotan, ka i qediona o buniqte a kalet di zacere. Pasha kalet haneste, istale familje romandikane, ka i beshena. O gjivdipe, a kalet familjengo, nanaj normal. A kate, isi skandal. Hanika Bresha Anglal undi lojek studimi akalet haneste ka të forumi Gjuvlikano Albania. Qerte jek studimi baro ka isi nejto fokusi o familie romandikane akalet haneste andishara të bunishte Tiran. Ako va studimi le daso prapeste o forumi Gjuvlikano Albania. Denas fondja o kooperacioni italian të laqaripe andi Albania. Em ka të studimja ka nundile një kade ka jakate bëshena familje Sari Kati Albania, Sar Kato Tiran, Elbasan, Cërik, Dibër, Durës, Tepelen, Kukës, Ersek, Vlor. Kaj avile andi bari dis Tiran, ale sa mo ka të qeren jekshukar gjithipe. Jeni martuar, keni fëmijë? Po, kam i gocë. Sa vite keni që jetoni këtu në Shar? 15 vjet. Isnom prandime, isi ma i këqaj, agatej së nëmë dëshupan zbëshka i Beshava andi Shara. Ma janë gdallë Beshava isë në të di se Elbasan. Ili agatej në Beshova, po kaj të gjars. Ushta sara nusa që das ato kazanja të bunishtenje, ka pashke kaj të khas maro. Me si mola filinda. Ma kësemja si ma shtar dane. Shtar maksemja, shtar tikne. Deshu dy breshisin. Më përpara ku jetoni? Ndë Peqin jetojmë. Mangasa, Hasamaro. Hanika familje Roma të bresha ka isine o tranzicioni, ili po jekqer ka isinelen bicendeles e më qude pedove të firme piramidale. Muko qororipe ka isinelen akale familje romandikane, por ili sar bishkolaqe ka isine, atë qile majbu qorore gjikaj akale breshende, nashtin të vajden pi ekonomia akale familje isi but qorore. A qile të baran që Bresha ka i nashtin të vajden pi ekonomia, Hanik familje Roma gjirdej të bin dhe bare, ka i po anglad isin e hatarde fabrike. Ka i nanajlen asi kushti minimal, ka i të jashar angresar manusha, por o qorori pe që daslen ka i të gjiren e më të quven poshoro but familje romandikane angre akale binenda. Kato oktovar dhe shupanç anketuesja ka ju ndile akalet hanes të shara, o studimja një kade sa modesh anketuesja ka i silen shafqa e mpanja akalet haneste. O majbut kato familje ka i beshena akate nanalin akova luksi saropanja e mo shafqa. Eftavar desh kato familje, akate beshena po but të baranje, na po but kato trianda familje, beshena të qera. O studimja si ka vena ka i majbut ka to e nja vardesh të duja ngetuesja, majna ka i te beshen, jik vaver të haniste, por shukar emna akate mashkare të bunishte. Por amen beshasa ka të zori ka i nanajamen, sar gjanjona amare problemja social në ekonomike, istali realiteti. O but familja ka te, na gjelena pe maksimen, asi korak të shkolle ka istale po deshu shof e breshenje. But hanik maksimja, qerde na po but ka të trin klase shkolla. O but familja ka te, qerde na e mbiknenalen, po akate pashe, so qerde na jek diveseste. Ako va studimi si ka vela o realiteti e me problematika që akale minoritetes që andi Albania.
Ima janë glav, a ka te i beshejna isne sa randu panç familje. A këna isine sa mod dhe shutrin familje o mai but familje nashle antitufina. O vavera familje bori nashle petanende a ka te sa mo amen isinam. A ka te o gjivdipe, a ka le familjengo, istalo problematik e mtozori istale. A ka le barangqende, vendesko, istalo buqil. Ni lasko, istalo butatipe. A ko va istalo o realiteti, a ka le familjengo. Shumë dobu tash, po vujmë shumë njërë shmase. As njëri së në ndimon... Qitasa buta ka te, as jek në ndimon edhamen. Ni klovasem qitasa bidonja, kapacke, kaja starasamen, maresa. Panesis në mëzore ka te, perasa pa nja kalega gjende ka i silen kavane, i silen bunarja të qera. A ka te isë në mblishupan zbëshak e bëshasa, në las asistencë ekonomike. A sik në puqel amen, te diqen amen, sar gjivas, amen, a ka te. A ka te në na i qëmuni, as qera, as... Dhe sa ka diqe sa kokorito ka solqe, në na as pani, as të thovestut, as të qerestut, A ka te nana i qumuni. Kanalizime istu? Nana. Qiti familje istu ne ma ka te? A ka te zik trena familje. Nana i qumuni a ka te. Ko në organizate a bilo na pati diqe? Sare ale i qumuni a qerde. I qumuni. A si vend. A ka te, co pikonela vri, pikonela angre. Nana. Sa i si o gjithi pe minoriteske Roma a ka te farë? La që? Isi, se sërë. Nanaj, për shumë, kondite, nanaj qëmuni, a këte i qëmuni. O Maksimja, gjana kish kolla këtë? Gjana, bazim në gjana, se nanaj kondite, këte gjasë. Sërë di qëlla të men ka bishena këtë ha? Sërë, nanaj kushte, nanaj se o kushte të vështira këte Shqipërije, nanaj qëmuni. O qeveria së që dhe të mirë? E qeveria perela i gje papiri, i qëmuni në qëllë amen, gje romandias që. Kena hamase, hamë? Gja bazja që në buti, bazja gja mangjena love, nana i qëmuni këte, to grobja gja mangjena, oromna. So buti që në oroma këta? Oroma beshe në qesës, nana i buti, nana i shteti, nana i qëmuni këte, këto shteti e këra, nana i. Qartë në manë Marinella, si manë trinë Maksemja, morëm si bëbutjako, me mangava, nana me nasë pani, asë drite, manga sa, love. E ti këne, mangjena? Na, je kësi manë të shkolla, duj da ne kësi beshe në mancar. Sa vite këtë jeton kusha? Desh bresh. Me përpara ku jeton, me të ku i keni shpiku? S'kishim, nana me në qera. Ka te beshesa? Po, s'nam desh breshka e beshesa ka te. Po, për para ka te beshesa? Po, a ka te. Ja, mo qona më bori mejsi. Sa të hela? Siles, bajame, ftofja. I siles nevoja sa në analiz për ilaqe. Na, na, ja me su sa ka qina aslim, bi butja ko moro me. Ja me qida sa ka te, nëna me pani, nëna me në kal, jeton nasa, mangasa, dritë si jame. Pani në na jame. Mangasa, kasa maro, me në mangava. Ka te? Ka te një klo me të foro, të kole, ka e tove. Po fmi? Jek si ma të shkova, o, jek kulava macova vera si pire në peseti buti të kole. Manush në ndimon e lame, diksa i atasha. Qa ti e qatë në api qeveria? E, sot e dami një qeveria, ka o doame. Ka i maresa, ka i bimares, ko beshasa. O Maksemi Rom, o Enea Serjani, ista lokat o Maksemia, ka i gjallat i shkolla kombinati. E më ka i siles problemja social në ekonomike ti familja. Tu gjasa ki shkolla? Po. Miri shkolla e si kombinat, la kolafi si musine ko kalari, edhe me që si nëmë klasa 5. Sa i si o gjithi pej minoriteske Roma ka të ha? Ka te i si but kushet vështira, kite nga beshena do të Roma. Në naj panik, drite që ndona shpesh, barbal gjela ndre, panik. O Maksima vëver, gjana kish kone? Da 2-3 nda ne, si e fundacioni vëver dhe i njare dhe me.
O Leonard Kovaci ishte alloj i kato tërne e kajro dela buti, por gjikaja kate në res lom asjek buti. O vaqere dha mengje ka ja ka te në naj normal, a ko va ja shamaqe. A ka lejt haneste, munda redhatut i bari koqia ka i kandela. Në mborisajle, o maksëmja a ka lejt haneste, a ka te ka topi sliqa. Këtu, pa shpi, me barake jetojnë, pa uj, pa drita, pa pun. A ka te në naja me qëra, besha sa të barangjë, në naja me panja, as shafqe, as butja ka i te qërasë. A ka teke më ta qas bi butjako, i si amin samo bunishte. O te qera sa butja, parvarasamen, maresa, katiqesa. A ka te këndena buto bunishte, a qa bila qiko qia, në mbosherda se maksimen, gjellasa lën të doktoria, në shtin qina sa lëngje i lasja, ka të qororipe. Ka ti jik vorba, ka i qerdama ka te, va qereda menje, o jik të no, ka i ameni si nam kohade, maj but ka ti politika. Dena 5 godi ka mengje, sa mo ka na vena o vote. Dene po lafi, ka jamen ka i qerastu mengje shukar putja, sa mo ko hade, na sarena po lafi. Ni drite, ni pani, ni qumuni, ni dron, ni qumuni. I qeveria avela, ko havela men o kote, na dela men ase qumdit, na dene but premtimia, po i qumuni na qena. O shërut në organizata ko Amarodrom Mandi Albania, o Skënder Veliu, vaqereda ka ja ka le familinjë romadikane që dam lobing a ka le familinjë. Por në reslam të qirasik po shukar buti, sostar a ka le familje në najlen o pashaportizimi a ka le dizate. A ka le familje a vile ka të vabera diza Andi Albania. Amaro Sherut në vajqereda ka i sare organizate romandikane të den po kontributi a ka le familinjë em të qeren butja konkret. Sarto la qaripe të gjivdipe a ka le familjengo. Ka i ili a ka le familje roma të gjanti integracia e vaver populacia sartë tja Albanë. Shumetrale Patjavale, dikle në emisioni Romani Qip, em tiga gjikani Qip, jeshtane gjivas integracia, dikle i problematika Romani ando Tiran. Muajt e vitit. E breshes që mase ka. Janar. Januara. Shkurt. Februara. Mars. Tir daraj. April, Grastornaj. Maj, Maj. Qershor, Baredivaj. Korrik, Zhulaj. Gusht, Avgusto. Shtator, Septembra. Tetor, Oktobra. Nëntor. Novembra. Dhjetor. Decembra.